Abdullah ibn Zeidi, sahabi i ndershëm që ju ka pranuar duaja, ka qenë për njerëzve të cilët Allahu Azza wa Jalla kur i ka ngrit dorë, ka Allahu ja ka pranuar Allahu lutjen. Mëngjes e ka pas një bavçë jashtë Medinës. Shkon e fal mëngjesin sabahun. E shef pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I jep selam Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe shkon punë në bavçë, me punu bavçë. Ditën të cilën ka ndru jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke punu në bavçë, vin djali vet i thot: "O babi jem, ka ndru jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam." Lajm trondit vajdosh. Trondit. I ngrenë dorë të Abdullah ibn Zeidi. Ka Allah dhe le thot: "Allahumme, o Zotë jem, thot, mi merë sytë, banu më qërë." Pse me të bo qërë Abdullah ibn Zeidi? Tha: "O Allah, merë mi sinë dhe banu më qërë, që mos shumë ma, se zdu me pa ftyr tjetër, jeshtë aftyrës për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Ska desh me pa ftyra tjera. E ka po njerë për nga meri, sallam. Ska mujt me duru me pa dikant tjetër për me pa për nga meri, sallallahu alaihi wasallam." Kjo është kulminacioni i dashurisë, vajdosh. Pse, vajdosh? Çka i ka bëu? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atij që ka dhënë altanin, vajdosh. Wallahi dim, domethën sahabët se nëse e morna e studion jetën e këtyve shokut pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët kanë qenë gjendje me sakrifiku gjithçka barenin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'u ka dhënë as dinar, as dirhem, as pozitë. Kur gjon një send ja u ka dhënë imone. I ka edukuar tauhid, në ibadet, moral të mirë. Kështu do të mëkona edhe ne. Nëse dojna, qase njerëz të cilët me na desh, sikur që ka ndesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.